1-0 and lift off the final lift. Misioni 135 dhe i fundit me anija kozmike në hapësirë është nisur nga Cape Canaveral në Florida. Anija kozmike Atlantis ka startuar një mision historik i cili do të zgjasë 12 ditë. Ekuipazhi i saj prej 4 antarësh ka si detyrë kryesore dërgimin e rreth 3.5 tonëve furnizim në stacionin ndërkombëtar hapësinor. Me të kthyer në planetin Tokë, programi 30 vjeçar i anijes kozmike do të mbyllet, ndërsa Atlantis do të tërhiqet së bashku me 2 anije të tjera hapësinore në muzeumet amerikane. Pak sekonda përpara nisjes, NASA u detyrua të ndalonte numërimin mbrapsht për shkak të një problemi të vogël që më pas është zgjidhur dhe inxhinierët kanë dhënë sinjalin për të vazhduar me lançimin e anijes në hapësirë. Për më se një javë, nisja u vu në dyshim për shkak të kushteve atmosferike as pak të favorshme. NASA ka deklaruar se politika e re e saj do të krijojë hapësira për investime për një anije hapësinore që mund të dërgojë njerëzit në destinacione të tjera, si në Hënë apo edhe në Mars.